Topit përshëndetje. Në redaksin ton kam rritur një mesazh për mungesën e këtij medikamenti. Salbutamol një ndryshe si albuterol, i cili me veprim të shpejt relakson muskujt e mureve të rrugëve të vogla të frymarrjes në mushkëri, lehtëson ngushtësinë e gjoksit dhe frymarrjen. Përdoret prej astmatikëve në momente përkeqësimi. Përshëndetje, unë jam një qytetar nga Shkodra. Kam pas qef dhe dëshirë me ju informuar se salbutamoli nuk gjendet në Shkodër. Bëhet fjalë për pompën që përdorin astmatik për astma që vuj nga smundja kronike, astma bronkiale. Dhe ju ndërkohë jeni astmatik apo jo? Unë vuj me astma katësh 20 e sa vjet. Dhe keni pasur vështirësi në gjetjen e kësaj pompe? Kam shumë vështirësi në gjetjen e këtij medikamentit. Keni shkuar në të gjitha farmacitë dhe nuk e keni gjetur? Kam shkuar në të gjitha farmacitë e qytetit Shkodrës, kam pyetur në depo, nuk ka. Ka çdimi, jo thonë ne. Unë dëshiroj dhe mes me shpresë që të ndihmoni. Kaç. Unë jam astmatik që nuk mundem me lëviz pa këtë medikament. Përveç mungesës në qytetin e Shkodrës, emisioni Stop bëri një vëzhgim në farmacitë e kryeqytetit dhe konstatuam se ky medikament është në mungesë. Ku drejtuam tek Fondi Sigurimi të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor dhe na u tha se salbutamoli është në mungesë, por mjeku i familjes mund ta zëvendësojë këtë medikament. Ke alternativa të tjera që janë po pompë, edhe daja të shkoj tek mjeku i familjes që t'i japi një alternativë tjetër. Mjeka i përshkruan çdo lloj ilaçi të mundshëm që mund të jetë. Për sa i përket listës për të cilën ne përgjigjemi, listës me rimbursim, unë po të them që ka alternativa të tjera që do zëvendësojnë në këtë Ventolinë. Thjesht Ventolini prodhohet nga një kompani dhe kjo pompa tjetër prodhohet nga një kompani, do të thonë është thjesht çështje emrash. Dhe qytetari i cili është drejtuar në redaksin e emisionit Stop sigurisht që nuk ka trokitur në derën e gabuar, pasi një mik dhe një dashamirës i emisionit Stop ka dhuruar për qytetarin plot 3 pako salbutamol. Kjo është Ventolina inhaler, që pate unë nuk kam jetë. Ok, në përmjet e emisionit Stop, dikush ka menduar që t'ju dhuroj 3 pako? Unë e falenderoj sponsorizusin jashtë masët dhe i shalla zoti jashtë problem. I shalla zoti jashtë problem. Në familjen e tij i jep shëndet, i jep jetë, i jep tënat mirat. Faleminderit për ju. Respekt shumë.